Ka kohë që sportistët Ferizajas janë ankuar për kushtet e këqija të pallatit të sporteve Bill Clinton në Ferizaj. Si duket, këto ankesa do të marrin fund pasi renovimi i pallatit tashmë është drejt fundit. Përgjegjësi i sportit në komunën e Ferizajt Bashkim Haxhi Musa ka treguar se tashmë salla e sporteve është funksionale, ani pse nuk u përfundua e tëra. Teksa kërkohet që të bëhet edhe renovimi i hapësirës brenda. Realisht dukja po shihet se është bë mjaft mirë, sa është që ndryshme edhe na nuk e dim, për nimet janë përfundim e sipër, është bo një pranim formal, nuk quhet pranim teknik, po vetëm që e kanë vizituën mbikëqyrësat nga Prishtina, nga fondi eficiencës, pastaj drejtoria në Prishtinë, komuna, deri ku kam rri punimet janë përfundim e sipër, por si pas zyrtarve të fondit, sala duhet të verifikohet, e një vjet e ka afatin kohor që ata për çdo moment kanë me ardhme vizitu, por edhe na kemë mundësi me i bo ankesat e tona për çdo defekt që mundimi me pa, ose që i lajmërohet, ose që e kanë lanë me defekt në periudën kër e kanë punuar. Realisht, tani për tani palestra është funksionale dhe mund të funksionoj, është pjesa e mbrëmshme e palestrës, shpresoj që edhe ajo duhet të renovohet, nëse jo atëherë mbetemi gjysmak që shkemi qenë edhe të kaluamën, por si do qoftë edhe pse vërtet një kohë gjatë na ka marrë dhe kështu na ka lodhë në atë kuptimin për shkak kohë gjatësisë të punimeve, por si do qoftë edhe kësaj i erdhi fundi dhe sportistat e Ferizajt besoj që kanë me qenë më komod në zhvillimin e aktiviteteve sportive. Me Naim Bujupin që është biseduar drejtorin e fundit, ai kërkon që me gjithsesi të bëhet edhe investimi i mbrëmshëm për shkak se ja kemi sqaruar që palestra e sporteve në Ferizaj nuk i plëson kushtet për lojën ndërkombëtare, çfarë do loje që është, ata mujnë me zhvillu, por realisht jashtë kritereve, se me këto ulse më nuk pranohet edhe zhvillimi i ndeshjeve, pastaj janë edhe pjesë të toaleteve, pjesë të shatoreve, krejt këto duhet renovohen edhe një herë për me mujtën me bë një të palestrë të kompletume. Haxhi Musa ndër të tjera kujton se sa e domosdoshme ka qenë renovimi i këtij pallati. Kjo ka qenë moti e domosdoshme, sikur që e ka nevojën edhe për mbrenda, dhe më thonë ka herë, për shkak se kemi pas mungesë të ngrujes qëndrore, pastaj kemi pas defekte edhe me rrymën her pas here, me ujin, kështu që kjo investim që është bënë me ngroje më nuk do të kemë telashe për shkak se qashtu e ka është ndërlidhun domethënën eficienca me pllakatje dhe kemi me pelet kënej ngroja mbranda, pastaj edhe te uji kanë ndikuan. Kryesisht kjo investim më konë tipër i domosdoshëm edhe qysh ka herë, po tani ma mirë vonë thonjë se kur, por prapë po e potencoj që është shumë e nevojshme që pa tjetër të investohet edhe mbranda, përshkak se pjesa e mbranshme e ka një dukje këtë ndryshe, e kështu që nëse do të bëhet edhe një renovimin i mbranshme, që mendoj që duhet me kushtu shumë ma pak, atëherë palestra e Ferizajt ndoshta do të bëhet një ndërmat bukurat në Kosovë. Ky investim u mundësua nga fondi për eficiencë të energjisë, teksa financiarisht nga komuna e Ferizajt.